Për pak këtë qaste, për të kuptuar paketën ekonomike për 12 miliard lekë është e qeverisë për të përballuar këtë situatë. Sigurisht do të jemi të fokusuar edhe tek çështje të tjera ose kush janë ato industri të cilët preken më së shumti. Përshëndetje zoti Civici. Përshëndetje. E nisim fillimisht me paketën ekonomike për 12 miliard lekë të qeverisë për të përballuar Covidin. Keni ju një koment për këtë? Natyrisht ishte një përgjigje normale për një situatë ekonomike që e shprehur pak më në figurativ do thoja është 2-3 javë mbrapa si tendencë për efektet e saj në raport me zhvillimet sanitare dhe shëndetësore të koronavirusit. Po fatkeqësisht ju e përmendët jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë vendet e botës emergjenca shëndetësore dhe sanitare po bëhet po kaq e madhe dhe në fushën ekonomike, financiare dhe në problemet e konsumit. Kështu që dhe Shqipëria nuk mund të shmanget kësaj tendente, aq më tepër me një ekonomi të dobët si që është ekonomia shqiptare, po dhe nga ana tjetër një pjesë e madhe e familjeve shqiptare janë familje të varfra ose relativisht të varfra, shumë të lidhura me të ardhurat mujore, qoftë nga palat, qoftë nga ndihmat e ndryshme, në kuadrin e sistemit social që ne kemi, dhe nga ana tjetër dhe një pjesë e rëndësishme e industrisë ose ekonomisë shqiptare përbëhet nga ose nga sektori shërbimeve, që është sektori pothuajse totalisht i bllokuar në Shqipëri, ose nga sektori fason apo nga call center. Dhe natyrisht, sa më shumë situata e bllokimit ose izolimit social vazhdon, paralelisht bllokohet dhe ekonomia e vendit. Dhe natyrisht, qeveria duhet i përgjigjet edhe me masa ekonomike, të cilat duhet ta pranojmë ashtu siç e tha dhe kryeministri. Ky është plani A, pra plani fillestar për të përgjigjur situatës 2 javore ose 3 javore ku ne gjendemi, po normalisht që do ketë dhe një plan B, C dhe ndoshta edhe një plan D, në varësi me zgjatjen e kësaj situatë dhe përkeqësimin e situatës ekonomike. Po. Civici, pyetja që bëhet, sigurisht që ne kemi të gjithë së bashku interes në fakt për ditur se çfarë ndodh me biznesin, sepse është pika kyçe, le themi, por a janë të mjaftueshme parat për të paguar punonjësit e mbetur të papunë, 6.5 miliardë, të cilat u përmendën, dhe si mund të ndikojnë ato? Për një periudhë afat shkurtër, nëse bëhet fjalë vetëm për pagat e muajit mars, nga natyrisht për një pjesë të bizneseve, se duhet jemi të qartë që nuk bëhet qartë për gjithë bizneset dhe për gjithë aktivitetet. Të fakt e kjo paket në kuadrin e ndihmës parë dhe pjesa për 65 milion dollarësh për sa i përket bizneset vogël, shumë të vogël ose të vetë punësuarve, është vetëm një oksigjen, do thoja unë, për një periudhë afat shkurtër, megjithëse akoma nuk është detajuar si duhet të qartësuar si do funksionojë. Po unë dhe shikoja më shumë si një masë në karakter social për të mbështetur konsumin, për të eliminuar vështirësitë me blerje dhe konsumin e përditshëm këtyre familjeve, që edhe janë nga një anë të varfra dhe nga ana tjetër në aktivitetin e këtyre modest, qofsi vetë punësuar, qofsi biznes shumë i vogël ose i vogël. Një pjesë e tyre fatkeqësisht janë në sektorin informal dhe është vështirë që ti identifikosh. Që që unë dhe shikoja më të përsi një paket sociale të mbështetjes konsumit, se sa një element të mirësill të një paket të ndihmës ekonomike për biznesin. Sa që ndronë, ose duhet citoja të se shfar ka thëmë pak ditë më parë Nikolin Jakaj për Report TV, 20 milion euro e konsideron ai dëmin ditorë. Qëfar do thot kjo në gjuhën e ekonomisë? Sa që ndronë dhe qëfar rreziku potencial sjell për ekonominë tonë të brisht? Bllokimi i vendit, natyrisht ne akoma nuk jemi totalisht të bllokuar, akoma ka sektorë që funksionojnë, edhe një pjesë e biznesit vazhdon të funksionojë, por normalisht, sidomos sektori i turizmit dhe sektori i shërbimeve, në të gjitha aspektet e tij që është sektori që jep gati gjysmën e rritjes ekonomike të Shqipërisë, është sektori për momentin i paralizuar. Nëse do flasim për shifra, mund vëmë një llogaritje të thjeshtë, nëse Shqipëria ka një prodhim të brendshëm bruto rreth 13.5 miliardë euro në vit, në një muaj ne prodhojmë rreth 1.1
miliard euro prodhim. Nëse gjysma e këtij prodhimi bllokohet, kuptohet se çka shuma shka dhe shumën mujore po ta ndash në 30 ditë, normal që është. E kuptoj. Ndërkohë, zoti Civici, a jemi në kushtet e një krize ndoshta edhe ushqimore, pra mënyra se si po funksionon duke parë edhe le të themi, pavarësisht se nuk janë bllokuar, le të themi eksportet, importet, por gjithsesi, duke parë situatën edhe në vende të tjera të cilat janë më të zhvilluara, do të ketë pasoja të tilla? Jo, nuk besoj, nuk është momenti akoma për të tremur për një krizë ushqimore. Së pari, sepse akoma në treg ka rezervat mjaftueshme, sidomos për konsumet, për produktet bazë. Po, zoti Civici, tani të dëgjoj, po. Tregjet ushqimore vazhdojnë të funksionojnë normalisht. Dhe nuk besoj që edhe në javët në vazhdim dhe shtrohet problemi që ne mund kemi mund të gjemi për balë një krize ushqimore. Më shqetësuese në këtë rast është e kundërta, është mundësia dhe fuqia blerëse e një pjesët mave të popullësisë për garantuar konsumin e përditshëm. Kështu që besoj edhe në nivel ndërkombëtar, po të mos shkojmë shumë larg në nivel ndërkombëtar dhe në nivel rajonal, për momentin, ndoshta deri në mes të prillit, një pjesë e tregjeve do jenë të import-eksportit mund të jenë bllokuara, por gradualisht, se mas disa parashikimeve, do ketë një lloj rigjallërimi të paktën për tregtin e produkteve bazë ushqimore dhe ato të nevojave të përditshme të konsumit. Kështu që akoma nuk besoj dhe ndoshta edhe në 1-2 muaj në vazhdim kjo çështje nuk ia vlen që të shtrohet sepse mund të shkaktojë edhe një lloj paniku të kotë. Insistoj prapë në faktin që më shumë se sa çështja e ofertës produkteve ushqimore, që ne mund të shkaktoj probleme mungesa kërkesës. Pra, si do mundemi që të kaloj një muaj ose dy familjet pa marrë rrogën, pa pasur mundësi konsumi, të mund të t'i blenë këto produkte. Dhe me që jemi në këtë pikë, a mundet në ekonominë tonë, a duhet marrë një masë cila mund t'i ndimoj ato kategoritë cilat janë në nevoj një pjesë e mirë e tyre i punojnë në të zezë, kështu që janë edhe dyfish, le themi, të penalizuar, pjesa tjetër punojnë tek shërbimet që ju i përmendët dhe që unë nuk di se sa pronarët e hoteleve, bareve, restoranteve do të jenë gjendje që ti paguajnë gjatë kësaj periudhe. Kjo është edhe vështirësia e madhe, po të shikosh edhe reagimin e disa drejtuesve kryetarë bashkisë në rrethe apo qarqe ndryshme të vendit, ky lloj shqetësimi ka filluar që të jetë më prezant. Në natyrisht ka dy rrugë, ose një rrugë që është paka shumë një version, dhe thoja i përdorë në Amerikë, në Hong Kong ose në disa vëndet tjera, për të filluar shpërndarën e disa qeqeve ose bonuseve financiare, për çdo familje në nevojt e evidentuar, cilë atë pasaj mund përdorën në trek për blerjen e ushqimit dhe nevoja dhe bazë, ose do forcojnë sistemet e shpërndarës të organizuar, në formën e ndimave ushqimore, si që ka filluar bëhet qoftë nga Ministria e Mbrojtjes, qoftë nga disa bashkitë vëndit apo strukturat të tjera që janë në Tiranë, në qytetet tjera. Varet që mënyrë se si do zgjidhet, nëse do bëhet kjo lloj shpërndarje graduale, drejt dhe në një lloj racionimi ushqimor, por nëse do vazhdoj akoma dhe 2 ose 3 muaj kjo situatë, apo do zgjidhet mënyrën më thjeshtë, duke i dhënë një çek, pa që do gjykohet dhe arsyeshëm që të mbajnë pak në nivelin e konsumit. Duke parë situatën, a rrezikohemi nga një recesion ekonomik, ose sa të varfër mund dali ekonomia jonë, duke parë dhe çfarë ndodhë në vendet zhvilluara, dhe fakti që vetë kryeministri ka thënë që ne këtë situatë duhet ta përballojmë të vetëm, nëse patëm një faturë për tërmetin e patëm mbështetje, e cila erdhi në fakt nga konferenca e donatorëve, ndërsa këtë lloj situate do duhet ta përballojmë të vetëm. Çfarë ju parashikoni si ekspert? Këtë radhë nuk besoj që do ketë një mbështetje qoftë më një herë se siç ishte rasti tërmetit, por faktin sepse janë prekur të gjithë vendet dhe virusi po përhapet në gjithë botën dhe të pothuajse të gjithë vendet janë detyruar tashmë të kalojnë këtë periudhë e karantinimit.
mund funksionoj dhe ka filluar funksionoj me gjithë e shumë avash një lojë solidariteti ndërkombëtar për sa i përket gjithë madhrave ose produkteve që lidhen me shërbimin sanitar dhe shëndetësor të emergjencës sanitare, po për momentin nuk mund të lidhet për një ndim në lidhje me recesionin apo vështirësitë ekonomike. Mendoj që ekonomia jonë edhe kështu e dobët si që është, të paktën fjallë e qeles që për të dora gjitha ndihje në këta rrasë është fjallë rezistent. Të sensin që ne do mundohemi brënda mundësive që kemi, mund të rezistojmë për më shkuar drejnë pikën natalet një recesioni. Ne do ishtë që kostot janë pa diskutushme dhe të gjithë duhet të pranojmë që ato fjallë që e përdorim shpesh jemi në luft, duhet të kuptojmë që lufta s'ka vetëm viktime njerëzore, po ka dhe dëmtim shumë të madh ekonomisë vendit. E pyetja e fundit, zoti Civici, ju vetë personalisht, si vlerësoni masat që janë marrë në raport me biznesin mbyllja, pra duke parë situatën dhe veprimet që po ndërmeren, ndoshta duke krahasuar dhe me hapat që kanë ndërmarrë vende të tjera? Po që duhen trajtuar gjithë komponentët, se kanë të tjera zhvillime në fakt e tje, por për të kuptuar qëndrimin tuaj edhe si ekspert i ekonomisë, sepse ndahen pra ekspertët edhe në këtë fushë, nëse duhet ishin ose jo kaq drastike, nëse duhet bëhet diçka më shumë për biznesin, juve çfarë mendoni? Ka një dilemë shumë madhe, që është edhe dilemë hamletiane, se që ka filluar quhet shpesh dhe në diskutimet ndërkombëtare, në vendimet që marrin qeveritë. Nëse duhet në emër të mos lënies ekonomisë që degradoj edhe dëmtimin shumë të madh biznesit, pranojmë edhe disa sakrifica më të mëdha nga pikpamja humane ose nga pikpamja kontrollit të epidemisë dhe efekteve të saj. Dhe kjo është një ekuilibër i vështirë që nuk besoj që edhe kryetar shtetë është shumë më të fuqishëm dhe më të zhvilluar se Shqipëria mund ta marrin në mënyrë të qartë dhe të prerë. Por eksperienca po tregon, pasën po të referojmë Italisë, së fundmi edhe Francës dhe edhe Anglisë, po dhe Shtetet Bashkuara, po dhe Greqisë që kemi këtu, po privilegjojmë pjesën shëndetësore, sanitare dhe humane, duke çeduar në zhvillimin ekonomik, dhe natyrisht do të përpjekur që me mundësi financiare, dhe përmjet injektimit likuiditeteve në sistem apo elemente kësaj natyre mund të përballojnë situatën. Bile, së fundmi në Itali ka filluar dhe një debat shumë i madh se deri ku do shkojë mbyllja e bizneseve, cilat biznese duhet mbyllen, aqsa flitet që megjithëse situata është zakonshme, mund të fillojnë dhe grevat dhe protestat e sindikatave dhe punonjësve që mos mbyllet diçka. Kështu që besoj në Shqipëri është vështirë që të mbashë qëndrim totalisht të prerë, po unë nga ana ime do preferoja që të vazhdohet me emergjencën sanitare dhe shëndetësore, sepse jetët e njerëzve janë më të shtrenjta se të ekonomia, por besoj që shumë shpejt do vi koha për planin B dhe planin C të qeverisë për një ndërhyrje më masive dhe më efektive. Çfarë do thotë shkurtimisht? Çfarë do thotë ky plan B dhe C? Çfarë ju parashikoni? Plani B dhe C do thotë që të shtohen dhe elementë të tjerë që ka të bëjnë me mbështetjen e biznesit, që do thotë të shikohet mundësia e reduktimit të disa lloj taksave, e disa lloj detyrimeve, shikohet mundësia e derdhjes likuiditetit më shumë në ekonomi, shikohet mundësia e investimeve ose e përdorimit një pjesë të tjetër të buxhetit për mbështetjen e ekonomisë dhe biznesit, pra jo thjesht në aspektin e parë ku bizotëron dhe pjesa sociale. Mirë, zoti Civici, unë të falenderoj për gjithë sa sole në vëmendje, për çdo përket kësaj analize. Uroj që të jeni mirë dhe gjithë jemi mirë, kemi sërish kontakte së bashku, të japim dhe lajme të mira dhe kjo është shumë e rëndësishme. Faleminderit dhe juve që trajtoni dhe ekonominë me rëndësinë që ajo takon. Faleminderit, shëkënaqësi. Gjithë mirë, faleminderit. Ndërkohë kemi qenë me ekspertin e njohur në fakt e ekonomisë Arjan Civici, i cili ka dhënë edhe ai verdiktin e tij për sa i përket masave që janë marrë rreth ekonomisë, rreth le të themi izolimit sipas koronavirusit. Do të jetë një betejë e fortë kjo me cilën ne po përballemi.